Mirëmëngjes nderuar teleshikues, mirë se vini në emisionin e sotëm 7:05 në Vizion Plus. Takojmë së bashku në këtë ditë të martë, datë 3 prill, për të qëndruar në transmetim direkt deri në orën 9. Ne do ndalemi tashmë me titujt kryesor të gazetave për këtë ditë të martë, datë 3 prill. Panorama flet deputetja e PS-s, kredit nga enti banesave, familjet që u falen detyrimeve. Relatoria e projekt ligjit për strehimin, Vasilika hysi lehtësi edhe për ushtarakët dhe ish ushtarakët si dhe kategorive të tjera në pamundësi financiare, lexoni në faqen 8 dhe 9. Zbardhen dëshmitë të arrestuarve, Basha bën thirrje për mosbindje civile. Protesta për teatrin Drenika, Rama të na lër të qetë. Varin veten 2 fëmijë, 12 dhe 14 vjeç në Vlorë dhe Sarand. Suplement, osteoporoza të moshuarit jetë 3 mënyrat e kurimit. Polemika për kampin e Tepelenës, zbulohet dokumenti CIA-s. Komandanti përdunon vajzat, e quajtje Enverist Xhufi përgjigjet Tufës. Gënjen Sideri e ma akuzon me dokumente të Beogradit. Po mbytemi, s'ka më kohë, zbulohet letra me mesazhin misterioz. Në vitin e 5, pushteti në Shqipëri çmendet dhe bie nga Gron Gjekmarkaj. Jemi të gjithë kuksja nga Fatos Lubonja, këto ishin titujt kryesor të gazetës Panorama për ditën e sotme. Shkojmë tek shekulli. Rama gënjen për të arrestuarit. Të arrestuarit e Kuksit pa krime, tesra partish dhe një fshesar egjiptian. Vion protesta për lirimin e të arrestuarve, shoqërohet edhe studiuesja amerikane. Të arrestuarit kundërshtojnë prokurorët, ndërsa procedohen penalisht edhe 8 aktivistë të shoqërisë civile. Protesta, artistët e teatrit bashkë të vrasin frikën. Artistët e teatrit u bashkohen protestuesve të rrugës së Kombit te drejtoria e policisë. Thirrje qytetarëve dhe artistëve. Protestat, Basha, mosbindje civile, bllokoni rrugët dhe mos paguani taksat. Shkodër, 27 vjeçari i Deur vret shokun e ngushtë. Kol Fermosi, 28 vjeç nga Toplana, ka humbur jetën pas një sherrri. Kristian Shkambi e goditi disa herë me thik jashtë lokalit ku po pinin. Bulqiz, shkuan t'i grabisin shtëpinë, të rinj shfaqsohen, deshëm të flinim. Kosovë, Haradinaj i përgjigjet Erdoganit, nuk të lejoj të përzihesh në punët tona. Irlis Buzo, studentët paguajnë 700 euro për një provim, pedagogët mbrohen politikisht. Studenti informatikës në Fakultetin e Shkencave të Natyrës akuzon pedagogët për korrupsion. Dekani nuk ka asnjë ankim zyrtar dhe me prova. Vendimi, dokumentet, pse gjykata nuk i regjistroi zgjedhjet në FSHF, koment nga profesor Sazanguri, rruga e Kombit, taks për qytetar apo për taksidar, janë këto titujt kryesor të shekullit për ditën e sotme. Ndalemi tashmë te gazeta shqiptare, 11.500 biznese të vogla, si do të zbatohet TBSH-ja. Ministria e Financave qarkullimi vjetor mbi 2 milion lekë në vit, duhet të fillojnë të mbajnë inventar, të marrin faturë tatimore për çdo blerje që bëjnë. Kompleksimi pervers një proteste qytetare nga Mimoza Koçiu. Qet boc drejt një marrëdhënie mespalësh me audiencat nga Monika Stafa. Taksa për rrugën e Kombit, procedim avokatit, cenohet dhe liria e fjalës, opozita e bashkuar Basha, mosbindje civile me gjitha format. Vret shokun me thik në zemër pas sherrit në lokal, prangoset 27 vjeçari i dehur. Shuderi që lejoi botimin me ndikime dekadente të Arapit. Viktimat e komunizmit, zbardhet shkresa e PD-s për Gramozruçin në deputetët që u tërhoqën. Pagesa e kempit, jo më rikomisionim për fëmijët me autizëm, mjasa do të paguen. Vendimet e vitit 97, emrat e 1462 pronarëve që do të kompensohen. Artistët në protestë, Drenika për teatrin, Rama të na lër të qetë. Këto ishin titujt kryesor të gazetës shqiptare. Gazeta Tema, PD dhe LSI thirrje shqiptarëve për mosbindje civile, kërkojnë të mos paguhet asnjë taks. Protesta e dhunshme tek rruga e Kombit, flet Sali Lushaj, jam pishtari i demokracisë, jap se shkova në Kalimash. Deputeti biznesmeni Lulzim Bashës përplaset me biznesmenët jenit të hurit dhe të litarit kapitalist provincial. Historia e panjohur e koncesionit anuluar të lëndëve narkotike në Shqipërinë e 31-shit. PD-LSI në 2011 kërkuan të vendosej tarifa 9 euro në rrugën e Kombit. Antena brenda familjes, grigja e paqartë për mosbindjen civile. Greqia, investuesi më i madh në Shqipëri, në vendin e dytë renditet Zvicra. Merobaze, dakord si Kuksian, Andi Bushati, flakët e Kalimashit si alibi e mbrojtjes së biznesit, Benandoni, modifikimi i piramidës, a do t'i qëndroj kohës, janë këto titujt kryesor të gazetës Tema për ditën e sotme. Dalemi tashmë tek dita, Çadra 2, opozita njofton skenarin e mosbindjes civile dhe protestave në të gjithë vendin për të ngujuar në Tiranë.
Thirrja anti-shteti një partie që ka ndjekur gjithmonë parullën, hapi dhe mos paguaj, vendimi djeshëm në mbledhjen e opozitës dhe hakërrimi Sali Berishës ndaj Bashës për të organizuar protesta, apo degeneron protesta e qytetarëve të Kukësit në luftë për karrigen e një opozite të orientuar, çfarë duhet bëjë qeveria në kushtet aktuale? Emrat të akuzuarit e protestës me precedent të mëparshëm penal, kur Enver Hoxha duartrokiste Vaçezelën, dy burra zhduke në det, njëri lë mesazh në shishe. Po si pati kohë se këtë skuptova? Unë ku t'i gjënë. Do ta shohësh pak në brendësik? Tjetër. Si e gjetën, ku e gjetën? Se këta kishin patur dhe telefon, më kanë nxjerrë deti në breg, ishte një telefonat. Okej. Burime nga policia e Vlorës bëj me dije se është edhe një person tjetër i cili rezultoni humbur si pasojë e kontrolleve në të gjithë të gjirin për gjetjen e 32 vjeçarit. Policia kufitare në afërsi të zonës së Zvërnecit ka gjetur edhe një mjet detar tip varke. Nga kontrolli dhe qyria e mjetit është gjetur dhe një dorëshkrim i cili është futur në një shishe ku në të citohej: "Jam Landi, po mbytemi, nuk kemi më kohë për në nëntim me Gjorgjien, lekët janë të fshehura në pllakën e fundit në banjë." Një grup hetimor shkoi menjëherë në vend ngjarje për të verifikuar se si ka mbijetuar mesazhe në varg dhe fakti që personi ka qenë i përgatitur për një situatë të tillë. Dyshimet janë që të bëhet fjalë për një peshkatar që mund të jetë përballur me dete të trazuar dhe me dallg. Varka në momentin e gjetjes ka qenë pa motor, por besohet se mund të jetë dëmtuar gjatë përplasjes me shkëmbind. U verifikua për gjurmë të tjera në vend ngjarje dhe nisën kërkimet për identifikimin e personit me emrin Landit dhe me të afrimin me emrin Gjorgjie, por kërkimet kanë vazhduar dhe është angazhuar dhe një helikopter i palës italiane. Ky e mbante shishen me vete, domethënë? Me të shkruar si dihet, mirë. Do të kishte shishe stilor lavs, nuk e di se ndoshta e ka. Mund ta ketë shkruar më parë pra. Të majtët nuk rrisin taksat, por krijojnë sisteme sociale. Autizmi, birim të kërkoj të falur që nuk jam i pavdekshëm. Lidhja ndërmjet hipertensionit dhe problemeve urinare, këto janë titujt kryesor të gazetës Dita për ditën e sotme. Shkojmë tek shqiptarja.com. Vendimi ekstrem, PDLSI shpallin mosbindjen civile, thirrje për anarki. Mbledhja e përbashkët, Basha dhe Kryemadhi thirrje për të mos paguar taksat, paralemërojnë protesta. Berisha, Kukësi ndezi shkëndijën do përmbysim qeverin, protest para drejtorisë së policisë së Tiranës për lirimin e të arrestuarve të rrugës së Kombit, reagimi i biznesit, shoqatat e sipërmarrësve kundër prishjes së investimeve me dhunë, zjarri i madh te Sirikodra, flakët përpin 2 magazina. Ti e pe tymin sot mëngjes si vazhdon të dilte? Vazhdo dy ndarkë dhe sot mëngjes. Trukimi i ndeshjeve, Armand Duka i del në krah Skënderbeut, vendimi UEFA-s na detyron ne ta dënojmë. Kreu i FSHF-s dhe njëkohësisht një nga sponsorët e klubit Korçar deklaron haptazi se në Shqipëri trukimet nuk do shkohen. Bashkia e Kamzës Xhelal Mziu 12 tendera të dyshimt, 7 i marrin 2 persona. Tenderat u zhvilluan pagar, fituan kompanit me ofertën më të lartë dhe u skualifikuan të gjithë konkurrentët në mënyrë të çuditshme. Misteri, një tjetër vlonjat zhduket në det, mesazhi në shishe amanet fëmijët. Pas Santo Imera, një tjetër person rezulton i zhdukur në rrethin e Vlorës, policia gjejnë barkën dhe letrën në plazhin e Zvërnecit. Detyrimet fiskale nga 1 prilli 11.500 biznese të vogla në skemën e TVSH-s. Studimi, Mati Dudci, poeti i panjohur shqiptar që shkruante latinisht 4 shekuj më parë, janë këto titujt kryesor të shqiptarja.com për ditën e sotme. Dalemi tashmë tek KMA, por lëvizja opozita kalon në mosbindje civile. PD dhe LSI bëhen bashkë në një aksion të ri politik. Basha, hapësira e vetme për të qëndruar në krah qytetarëve është mosbindja qytetare dhe kjo nis që këtë javë në krah të qytetarëve me mosbindjen qytetare. Me refuzimin jo vetëm të taksës së rrugës së Kombit, por çdo taksë tjetër që ka rritur Rama. Sot opozita do të zhvendoset në gjykat ku 23 protestuesi do të njihen me masën e sigurisë. Lexoni të plot në faqen 3. Trafiku i drogës, policia shqiptare në Turqi përmet kananin. Vlorë, mesazh nga deti, po mbytem në Ngjarje të kujdeset për fëmijët. Biznesi, tarifa është e nevojshme, por duhet edhe transparencë. Rreziku i frymës bolshevike kundër biznesit dhe ekonomisë të tregut. Kosova i ka ngatëruar miqt dhe armiqt. Finalja e dialogut Kosovë-Serbi nga Shkëlzen Maliqi. Flakët shkrumbojnë magazinat e rruga Sirikodra. Ka dhe një ngërç nga bujar Kapexhiu, Lesheli, ja masakra e tokave në Bregdet, është kreuja Luisnit Lame, i cili tregon me gisht. Këto ishin titujt kryesor të mapës.
Telegraf. Mbi 3.600 biznese ulin që penat gjatë 3 muajve të parë të vitit janë rritur me 45% sipërmarrjet që kanë pezulluar aktivitetin nga rritja e taksave dhe rënja e konsumit, ndërkohë që të vegjëlit po falimentojnë, zbulojnë shifrat tronditse ku 3% e bizneseve VIP zotrojnë 58% të miliardave në banka. Opozita protest dhe mosbindje civile, revolt në Tiranë për lirimin e të arrestuarve në Kukës, PD dhe LSI bëjnë thirrje për rebelim popullor dhe mos pagim të taksave. Opozita do t'jetë sot në sallën e gjyqit, ndërsa artistë dhe gazetari bashkohen protestës. PS, pse duhet paguar tarifa? Intervista Edmond Spao, futja në të vëshë 40.000 bizneseve të vogla, veprim klientelist që synon në dhënien e mëvonshme me koncesion. Skandali me Lumejnë, firma që rehabiliton shkumbinin nxjerr dhe shet inert e investigimit dhe pagesat për policët. Demokracia nuk pret. Ardian Murraj, vatranët e Usterit sjellin zërin Amerikës përmes krimtarisë në gazetarit të Frank Shkrelit. Drejtësia në kaos, Enita Bozheku, absurdi, arrest në Kukës, gjykim në Tiranë. Vërtet, ti si juriste, si mendon, këta mund të arrestohen, procedohen në Kukës dhe të gjykohen në Tiranë? Po pyesim sot zëvendës ministrën. Këtë mirë më po, kam hall mos i çojnë, mos i nisin në gjykatë Kukësit për të bërë procesin. Po pse mos të çojnë gjykatë Kukësit? Dakord për dakord. A janë qytetarë të Kukësit? Me që ishin ngjarja ndodhi në Kukës? Po pra, po me që këta deputetë të opozitës do shkonin, këtu është qëllimi, do shkonin të merrnin pjesë në proces gjyqësor, prandaj. Fatos Lubonja, fashizmi ekonomik dhe oligarkët e Ramës, shtyhet ligji i pronës, kushtetuesja nuk ka antar, policia gafa dhe shkelje me flet ndalimet e protestuesve. Kush janë dekorimi Skënderbegasve, kush janë komanduesit, mësuesit dhe nxënësit e dekoruar, dalja nga traktati i Varshavës dhe zbulimi i grupeve armiqësore të gjeneralëve në ushtri e kulturë, ja emrat. Opinion koment, mirënjohje për jetë 4 herojve të demokracisë, mos luani me durimin e popullit. Profesor Agron Fico, diplomati që rikthehet në Gjirokastër, kalendari historik i Astrid Lulushit, enciklopedi e vërtet, flet Sokol Kushta në 3 fazat e para kampionatin e prishën, arbitrat, faza e 4 rrezikohet nga pazaret. Çaji ul rrezikun për të prekur nga tumori i prostatës, ushqimet për infarktin, impotencën dhe artritin janë këto titujt kryesor të Telegraf për ditën e sotme. Dalimi tashmë tek 55 e perditshme e pavarur, mosbindje civile ndaj Ramës, mosbindja qytetare do të bëhet realitet, u shpreh kryetari i PD-s Lulzim Basha, duke theksuar se opozita do të jetë në krah të qytetarëve për të mos paguar taksat e rritura nga Edi Rama. Kryeministri solli varfëri, tani terror. Kryemadhi Rama të përjashtohet nga kuvendi, protesta kundër këtij regjimi skllavërues. Ish kryeministri Berisha, protestuesit u rrëmbyen pas mesnate me urdhër të Ramës. Në punësja e Dvinit, Ines Muço Stepa flet në mënyrë të maskuar. Haradinaj i përgjigjet Erdoganit nuk të lejoj të përzihesh në punët e Kosovës. Basha, protesta qytetare që nisi në Kukës nuk do të ndalet. Qytetarë të ndershëm bashkohuni kundër aleancës së qelbësirave nga Kastirout Islami. Këto ishin titujt kryesor të gazetës 55. Ka dhe një dosier në faqen 12 dhe 13, masakra e 2 prillit 1991, komunistët vijuan të vrisnin Shkodrën. Shkojmë tek gazeta Sot. PD LSI plan për destabilizimin e vendit para vendimi për negociatat, thirrje për bllokim rrugësh, mosbindje civile dhe mos pagesa taksash. Ja detajet e aksionit opozitar. Protesta e Kukësit zbret në Tiranë, banorët ngujohen para drejtorisë së policisë, deputetët e PS-s akuza për prapavi politike. Berisha braktis ceremoninë për 2 prillin, Klosi dhe Brokaj e brendërgjegja sepse shkaktari i masakrës, vrasjet i përdori politikisht. Ida Jet Beqiri, 2 prillin ngjarja më makabre e Sali Berishës. Dokumentet, ja çfarë u bisedua në takimin e Shehut dhe Alis më 1967. Me Mao Tse-dunin, palët në unison për shtypjen e revoltave. Zbulohen detajet e hetimeve për Lallën, amerikanët zbarkojnë në prokurorinë e Durrësit, ja se si ish kryeprokurori rrezikohet nga ligji antimafia. Ngërçi në kushtetuese, KED në monitorim nga OPDAT dhe Uralius, Komisioni Vettingut hap dosjet e antarëve. Porositë e Ramës për bazën, shumica e kryebashkiakëve së rikandidojnë në zgjedhjet 2019. Administrata pastrohet brenda vitit nga LSI. Ministria e Energjisë shton numrin e lejeve minerare në proces revokimi, 170 subjekte humbin të drejtën e shfrytëzimit të pasurive nëntoksore. Anastas Konstantini arti një gjendje katastrofike e institucionet në rrethet të degraduara. Zjarrvëndësit këta delirant të shkatrimit, vrasësit pushtet kërkues të protestës demokratike, protestuesit në rrugën e Kombit dhe zjarrvënia e Kombit janë këto titujt kryesor të gazetës Sot për ditën e sotme.
Dalemi tashmë te koha jon sa po filloi. Mosbindja civile popullore nis këtë javë pasi krerët e opozitës shpallën aksionin e dramas mund të qeverisë më ta rrëzojmë. Kryeministri mbledh njerëzit e Selisëros dhe u deklaron të shtypim këta mizat çizmer sepse nuk shkojnë njëri pas tyre. Ndërkohë mobilizohet PS-ja. Basha dhe Kryemadhi nuk ka kthim pas deri në rrëzimin e Edi Ramës. Qytetarët protest para policisë në Tiranë lironin të arrestuarit. Këshilltarët bashkiak të Kukësit pa dije, prokurorëve dhe policëve shkelët ligjin. Erion Velia i 2017 ishte vitkthese për Tiranën. Petrit Vasili, një qeveri që mbjedh mjerim nuk duhet qytetarëve. Protesta e Kukësit, 23 të arrestuar, 21 në kërkim. Rruga e Kombit u ndërtua nga lekët e popullit, jo tarif pagese nga Spartak Ngjela. Të janë titujt kryesorë të gazetës Koha Jon. Shkojmë tek integrimi. Opozita vendim historik në kryet protestave mosbindje qytetare deri në rrëzimin e Ramës. Kryetaria e LSI-s, mosbindja qytetare do të thotë të heqësh dorën e Edi Ramës nga xhepi i shqiptarëve, të heqin shqiptarët litarin që ai u ka hedhur në qafë dhe që po ashtrëngon çdo ditë e më shumë. Në 3 muajt e parë të vitit 2018 rritje 45%, 3652 biznese të vogla mbyllen, qeveria po mbjell vetëm mjerim. Lojda Kërpaçi, neglizhenca e qeverisë ndaj fenomenit të drogës në shkolla po vret rinin. Kryemadhi LSI është me qytetarët e Kukësit dhe mbështet protestat. Shqiptarët janë ngritur kundër regjimit sklavërues që po urrëmben dinjitetin. Artisti i madh Robert Drenika, kryeministrit të PPP një herë vet, pastaj vendosim. Shoqata e biznesit vogël, protesta dhe grevurie deri në anullimin e TVSH-s, të dhënat paralemërojnë rënje drastike të punësimit. Reagimi i biznesit amerikan. Shqipëria është bërë e papërballueshme nga taksat, barra reale, dyfishme e madhe sa thuhet. Analiza e Bankës Botërore, Shqipëria renditet në mesin e 8 vendeve evropiane që pengon gratë në tregun e punës, janë këto titujt kryesorë të integrimit për ditën e sotme. Dalemi tashmë te gazetat sportive, fillojmë me Panorama Sport. Arbitrat në akuz duka mos i stresoni. Derbi, Perisic presion Milanit, Interis ndalet. Juventus Real zonja do hakmarrje, luft trajnerësh në Kosovë, sulmohet Starova. Trashi humb Laçin, dilema për Bardhin. Idrisi, duam kupën, ja plani rinovimeve. Shkëmbi dënim shokues pse UEFA nuk e quan trukim humbjen e Sportingut. Të ishin titujt kryesorë të gazetës Panorama Sport. Sport Express, Duka Skënderbeun e kemi dënuar një herë. Presidenti i Federatës Shqiptare të Futbollit flet për dënimin e Skënderbeut nga UEFA dhe përjashton dënime të reja në Shqipëri. Për arbitrat mendoj se gjykimi nuk është vendimtar për renditjen e superiores. Yje dhe Akmari në Torino luhet një duel gjigantësh, vajtjet e çerek finaleve në Champions League. Juve kërkon të fshijë disfatën e rënë të Cardiffit. Reali synon të shpëtojë sezonin. Buffon, Reali është më i fortë, por ne kemi më shumë uri. Sevilla Bayerni me mision sot kundër mallkimit spanjoll. Vllaznia, grupi i plot dhe llogari, shkodranët tani besojnë. Partizani, Trashi mungon në Laç. Dalipi probleme Bollëku. Kosovë, Starova ankohet, para arsi ti e sulmonashpër. Golat shqiptar një hën kuqezi spektakl nga Xhaka e Vajushi. Planet, Tirana dhe ardhmja në superiore, strategjia ndërtohet që tani. Janë këto titujt kryesorë të Sport Express për ditën e sotme. Ishin këto titujt kryesorë të gazetave për këtë ditë të martë, datë 3 prill.